Segmenti rrugor nga Orikumi në Dukat është drejt përfundimit. Do jetë gati për sa ditë? Për 15 ditë. Për 15 ditë. Zëvendës kryeministria, njëherë është ministre infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku, ishte për të inspektuar punimet e kryera. Tek po vinim për inspektim, kemi edhe një ndërtesë e cila na krijon një problematik që është në afër shtratit rrugës, por që unë besoj që do ta zgjidhim në ditët në vazhdim. Procesi i shpronësimeve dhe i prishjeve është një proces i vështirë që na ndjek në të gjitha kantierët. Ne kemi marrë disa iniciativa, ashtu siç kemi bërë me UNAZ-ën e madhe të Tiranës, duke akomoduar edhe ato banesa të cilat janë pa legalizuara përmes bonusit qerave dhe të gjithë incentivave të tjera. Por mbetet gjithmonë një problem dhe shpeshherë vonesat, shumë të pakta duhet themi tashmë, që lëvizin me pak ditë apo me ndonjë muaj të kantiereve tona, vijnë edhe për shkak të këtyre proceseve të shpronësimit. Me përfundimin e kësaj rruge 14.75 km të gjatë, puna do të përqendrohet në dy projekte të tjera të rëndësishme. Për dy javë e dorëzojmë përfundimisht dhe më pas përqendrojmë të gjitha forcat në tunelin e Llogaras dhe në aksin e Thuman Kasharit, që unë mendoj që është ajo që presin më shumë këtë vit shqiptarët, po dhe vizitorët e huaj, pasi trafiku me të vërtet ka qenë rënduar vitet e fundit edhe për shkak të numrit të shumë të avionve që vinë në Rinas, por edhe për lëvizjen që ndodh mes Shqipërisë dhe Malit të Zi. Synimi, sipas zëvendës kryeministrës, është i qartë. Duhet mbarojmë tunelin e Llogaras brenda datës 30 qershor. Rruga Orikum-Dukat kalon përmes parkut të Llogaras, duke ofruar një panoramë breslënëse për çdo që e përshkon.